programi i ditës së sotme. Është historia e ditës së kaluar. Përshëndetje, jam zonja e cila i ndihmon çdo njeriu në nevoj. Mendimi im është që sa po të shkonim në shtëpi, të bëja gati dy kafe e pastaj të shkoja në shtëpi të ndjeja një herë se ç'është jeta. Unë nisme, siç e thash, për në shtëpin time. Dhe gjatë rrugës po mendoja të bëja pak humor me të që ta disponoja dhe unë të jem më e qartë në bisedë dhe mendimin e ti. Për çudi me pyeti se pse i e vet në shtëpi, ti një zonjë që duhet të ishe me një familje të sigurt e të me dolin nga vetja. Po të kishte drejtësi, ashtu duhet të ishte, por ja që spaska. Po me trego me thot se çfarë është puna se, po me habiti një zonjë që meriton shumë spoje e lumtur, siç e shoh me thot. Po ja i them, jam martuar me dëshiren time dhe të atijen dhe kemi qëndruar një 4 vite e pastaj burri me tha që po ike të punoj jashtë që të fitoj me shumë e të ndërtoj një shtëpi të re. Por ja që nuk erdi tash 4 vite, asnjë ditë. Po mirë thot, ka mundësi që akoma si ka fitu, aq sa të ketë për një shtëpi të re. Dërkoh arritme edhe në shtëpi dhe unë me një herë i përgadita dy kafe dhe u ula që ta konsumojmë së bashku. Po me habit thot që nuk je ashtu e lumtur siç e mendova gjatë rrugës. Unë tha kam mendu që ti i ke të gjitha, se je person pozitiv. Më ndihmove e me një herë dhe akoma po më ndihmon. Këto shihet sinceriteti yt dhe kultura e prindeve të tuj. Do një këshill nga ti i them, të më tregosh se çfarë do mendoje nëse do ishe në vend të burrit tim. Do mendoja që së shpejti të kthehem, por ndoshta s'do largohesha parem nga ti se s'do doja që dikush tjetër të më zër vendin. Po në këtë rast, i them çfarë të bëj unë dhe si do veproje. Të qëndrosh deri sa të vinj e pastaj të vazhdoni si më parë. Mua s'mu doru se po e shia që ky asqë e ka mendimin që të më ndihmoj sot se paku ta largoj mallin e viteve. Dhe tani ndrova mendim që as mos të kem atë mendim, se nga ky s'kishte shpresë që të kem diçka më shumë. Por të sillem sikur deri tani. Bile tani nisa edhe një bisedë serioze me te, sa që sisha ajo e deri tani shmja. Dhe ja tregova fotografi që mi kish njësor dikosh që se njëhja dhe përsëri e pyse qëfar të bëjnë se s'po di si ta japë zgjedhjen kësaj pune. Ti me tha të jesh njeri i qetë e i drejtë, por edhe i sinqertë e ashtu do jem edhe unë me përgjegjen
ti ndëgjoj e zemrën tënde se çfarë të thot. Nëse këto që shikoj unë e ti s'janë të vërteta, por mund ti ketë dërgu një i pa punë, e ai ndoshta është e vërtet që po punon që të plotësoj dëshiren tënde e ti, ti jenë që të ketë një shtëpi të re dhe që sinë mbas kësaj. Po që ditëshe që kë asë që kishte mendime tjera, por po e mbronte burin tim nga faji i mundshëm, e s'po shëzon rastin që të më ndihmonte, por gjithni po thot diçka krejt tjetër nga sa unë doja. Unë doja sot që ta punsoja mikun e ti. Mbaruan kafen dhe më drejtohet ai mua. Më ndëgjo se tani do kem biset krejt ndryshe. Unë jam, më thot, shoku i burit ten, që punojmë së bashku. Dhe ato fotografi të kemi nisur se bashku. Kështu që s'janë të vërteta dhe më ishte lutur që unë të bëj një surpriz dhe të shoh se sa je ajo që ai të nje. Burri jëtë është një njeri që është i përkushtuar ndaj teje dhe ka punuar tër ditën bile edhe mbrëmjeve që të fitoj e të jesh e gëzuar me tutje. Ai të respekton ai shumë sa që asnjëherë s'ka veshtru do një person tjetër. Tani këto fjalë mi beso dhe do më qosh deri te makina ime, e cila nuk ka asnjë defekt, vetëm se unë i kam saju dhe aq mirë janë lidhur gjarjet si kur të isha përgaditur disa ditësh, e jo që sot në mëngjes i kem mendu dhe realizu me sukses të gjitha. U habita, mbeta pa fjalë sa s'dija se a është e vërtet. Po si kur unë të kisha banë diçka tjetër me ty, i thash. E, shumë mirë me tha që s'ke banë se unë doja tregoja të gjitha se jam, kam dhanë fjalën dhe unë fjalën e mbaj për shokun tim, i cili është i sinqert deri tani që kam taku. Pu, mendova me vete, po sikur on të realizoja mendimin tim, e ta punsoja mikun e ti, e ta merja këshillin e shoqes sime si do të kishte përfundu, dhe isha akoma habitur, a ishte vërtet të gjitha. Po mirë, kur do vej i them, burri, e pse akoma s'kish ardhur, asnjëherë. Nuk ka ardhur asnjëherë, më tha, se atë punë atje s'do ta gjente më kurrë. Se ka një punë që është shumë e pagume dhe ai me së largohet nga fundi vitit do të vinë. Pa tjetër, më ka thënë. Fundi vitit ishte edhe 3 muaj. E mbajti fjalën tamam në fund të vitit. Erdhi dhe me njëherë nisi realizimin e planit që kishim për familje. Ndërsa on tani jam shumë e lumtur që zbëra gabimin që kisha në kokë. Me njëherë u realizua plani dhe ai ndërtoj një shtëpi të mirë dhe të bukur. Tani jemi të gëzuar në shtëpin tonë dhe jemi ba prind. Ky ishte tregimi im, besoj që ju ka pëlqyer,
se është i vërtet. Faleminderit që na ndihni dhe ndihni këshillat e mia. Mos gaboni dhe ju.